Komisari për zgjerim Oliver Varhelyi deklaroi sot në Shkup se Bashkimi Evropian është i përkushtuar për të punuar në planin e zgjerimit dhe rimëkëmbjes së vendeve të Ballkanit Perëndimor. Aksioni përbashkët i policisë financiare dhe prokurorisë padi penale për 20 persona fizik dhe 15 juridik në kuadër të aksionit peshkatarët e tenderve. Macedonia Veri u çënon rekord të ri të infektuarve me koronavirus, 317 raste të reja për vetëm një ditë. Komuna Qendër dhe Aerodrom vazhdojnë të jenë vatra të koronavirusit. Agimi i ardhur shpallet organizatë kriminale në Greqi, mijëra persona protestojnë dhe thrasin për drejtësi, mobilizohen 2000 policë për të ruajtur qetësinë. Përshëndetje, shkuas të nderuar. Komisari për zgjerim i Bashkimit Evropian, Oliver Varhelyi, deklaroi sot në Shkup se institucionet evropiane do të vazhdojnë politikën e zgjerimit, ndërkohë që fokusi është te metodologjia e zgjerimit. Ai deklaroi se janë duke u shqyrtuar mundësit për të realizuar edhe mbështetjen ekonomike për Maqedoninë e Veriut. Në anën tjetër, kryeministri Zoran Zaev tha se BE-ja e vlerëson përparimin e vendit në fushën e reformave, ndërkohë që tha se po punohet në luftën kundër korrupsionit, sundimit të së drejtës dhe të gjitha ligjet në gjyqësor dhe prokurorin publike. Bashkimi Evropian është i përkushtuar për të punuar në planin e zgjerimit dhe për rimëkëmbjen e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Por për të realizuar këtë, duhet të shohim rezultate konkrete në sferën e reformave kyçe. Kjo është porosia që solli sot në Shkup Komisari për zgjerim i BE-s Oliver Varhelyi gjatë një konference për media që zhvilloi me kryeministrin Zoran Zaev. Zyrtari i lartë evropian tek të veçantë vendosin e drejtësi, sundimin e ligjit median dhe luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Jemi të angazhuar ta përforcojmë zgjerimin, për shkak se kemi metodologji të re. Së dyti, arrim marrëveshje me vende tjera antare për fillimin e negociatave me vendin tuaj. Dhe së treti, që është shumë rëndësishme, është plani ekonomik investues. Mendoj se BE-ja është shumë rëndësishme për Maqedoninë e Veriut, por edhe për të gjithë rajonin. U përpoqëm t'i dëgjojmë të gjitha idejt se në cilat fusha mund të ndikohet për rimëkëmbjen ekonomike. Duhet të shohim se po punohet në luftën kundër korrupsionit, sundimit të së drejtë dhe të gjitha ligjet, në gjyqësor, prokurorin publike. Duhet të shohim rezultate që të mund të prezentojmë për kushtimin ton para vendeve tjera antare të BE-s. Kreu i qeverisë Zoran Zaev theksoi se në raportin e Komisionit Evropian, të cilin ia dorëzoi sot personalisht komisari i lartë, është nënvizuar progresi i arritur, por potencoi se të gjitha rekomandimet do të jenë pjesë e planeve të ardhshme për zhvillim dhe reforma. Duke folur për pakon e re financiare nga Bashkimi Evropian për vendet e Ballkanit, ku do të përfitojë edhe Maqedonia e Veriut, Zaev tha se ajo është me rëndësi të madhe për sektorin privat, për projektet energjetike dhe lidhjen transportuese dhe hekurudhore të rajonit. Kritiki moment za ushteden. Moment posaçërisht i rëndësishëm është se raporti i KE-s publikohet në periudhë të riafirmimit të hapave evropiane dhe programit të qeverisë së re dhe paraqet vegele shkëlqyeshme për definimin e sakt të prioriteteve dhe planeve në sektore gjatë periudhës së ardhshme. Jemi falendërues që shumë projekte të rëndësishme për Maqedoninë e Veriut do të përkrahen me këtë plan. Shpreh falënderim deri tek BE dhe për ndihmën jo vetjake, e cila na është dhënë gjatë kohës së krizës me COVID-19, e cila ende po zgjat. Dje arritën 80 milion euro në buxhet, ndërsa 80 milion euro të tjera do të vinë gjatë periudhës ardhshme. Solidariteti në vepër i BE-s është nxitje për punën tonë të ardhshme. Komisari Varhelyi qëndron për vizitë zyrtare në Shkup, ku autoriteteve vendore ju ka dorëzuar personalisht edhe raportin e Komisionit Evropian për përparimin e vendit. Ai tha se kryesimi gjerman dhe vendet anëtare janë të përkushtuara që konferenca e parë ndërqeveritare të realizohet deri në fund të këtij viti. Presidenti Stevo Pendarovski sot priti komisarin e BE-s Oliver Varhelyi, i cili i dorëzoi raportin e Komisionit Evropian për Maqedoninë e Veriut për vitin 2020, gjatë të cilit të dy shkëmbyen mendime për çështjet kryesore në raportin e publikuar. Presidenti Pendarovski tha se raporti ofron një pasqyrë të detajuar të situatës në vend dhe nivelin e zbatimit të reformave. Sipas Pendarovskit, raporti i Komisionit siguron një shtys për intensifikimin e mëtejshëm të agjendës së reformës në gjitha fushat e përshkruara në dokument dhe është një hap drejt fillimit zyrtar të negociatave të pranimit gjatë presidencës së Gjermanisë me BE-n deri në fund të vitit.
Presidenti Pendarovski mirëpriti planin e prezentuar ekonomik dhe të investimeve për Ballkanin Perëndimor, i cili theksoi ai synon të inkurajoj rimëkëmbjen ekonomike afatgjate në rajonin, i cili pengohet më tej nga pandemia COVID-19, që synon për shpejtimin e integrimit në Bashkimin Evropian. VMRO Dëpëmëneja konsideron se raporti i Komisionit Evropian nëzori në pak se shteti po fundoset. Raporti i Komisionit Evropian ka konfirmuar se VMRO Dëpëmëneja mbetet e angazhuar në kuvend dhe mbështet çështjet kyçe që janë në interes të përbashkët kombëtar, si që janë reformat e ndërlidhura me procesin e integrimit në Bashkimin Evropian, thuhet në njoftimin e VMRO Dëpëmënes. Si pas tyre, raporti i KS vërtetoi se sistemi gjyqësor është në dorën e Zaevit dhe se po ashtu vërtetua se për shkak të LSDM-s dhe Zaevit, korrupsioni është i shpërndarë në Maqedoni. Raporti i Komisionit Evropian vërtetoi se qeveria nuk lufton krimin, siç është pastrimi parave dhe krimi financiar. Raporti i Komisionit Evropian vërtetoi se stabilizimi i borxhit publik ende nuk është i sigurt, thuhet në njoftimin e kësaj partie. Dietra janë persona të dyshuar për fshehje të tatimit dhe keqpërdorim të detyrës dhe autorizimeve zyrtare janë arrestuar sot në një aksion të koordinuar nga Prokuroria dhe Policia Financiare. Padia penale është ndaj 20 personave, fizik dhe 15 juridik. Në padi theksohet se personat kanë dëmtuar buxhetin e shtetit në një vlerë prej afër 63 milion denarësh. Policia financiare, në koordinim me Prokurorinë Themelore Publike Shkup, kanë ngritur padi penale ndaj 20 personave fizik dhe 15 personave juridik për veprat e kryera penale, fshehje tatimit si pas nenit 279 me përmbarim si pas nenit 22, keqpërdorim të detyrës dhe autorizimeve zyrtare si pas nenit 353 dhe ndihmë si pas nenit 24 nga kodi penal, të cilët e kanë dëmtuar buxhetin e Republikës së Maqedonisë së Veriut në bazë të tatimit të vlerës së shtuar, tatimit të fitimit dhe tatimit personal të ardhurave në shumë të përgjithshme prej 62.933.835 denar. Personi më i nga Shkupi me rekomandim dhe marveshje prakprake me FK dhe EK nga Tetova, MT dhe AD nga Velesi, DT, MK dhe VB nga Shkupi, në periudhën prej vitit 2015 deri më 2017, në emër të subjekteve juridike Maratonik 2013 SHPK Tetov, Gold Engineering SHPK Shkup, Diamond Engineering SHPK Shkup, dhe Vibe Electronic SHPK Shkup, kanë përgatitur dhe dëpënuar 96 fatura me përmbajtje të pavërteta në shumë të përgjithshme prej 71.384.348 denar me TVSH të përfshirë, pa pasur realisht marrëdhënie debitor-kreditor me personat juridik, Rosencentar Import-Export, fshati Strëmic Zhelin, Rosencentar Import-Export Fshati Stremic Zhelin, Asking D.I. Bau Group Tetov, Delektronik SHPK Shkup, Fasion Kompani Tetov, Tajmishte Sh.A. Kërçov, Technotex Kenan SHP Tetov dhe Alding Engineering Shkup dhe prej të njëjtëve kanë pranuar mjete financiare në shumë të përgjithshme prej 66.686.686 denar në llogari bankare të deponuara në Capital Bank SHA Shkup, të cilat i kanë ngritur në cash. Mjetet financiare janë ngritur në kundërshtim me dispozitat ligjore si huazime ose shpenzime për material, për të cilat nuk ka pasur arsyetim ekonomik dhe nuk kanë qenë në funksion të veprimtarisë së subjektit juridik dhe u kanë kthyer në kesh fritëzuesve të fakturave fiktive, ndërsa për shërbimet kanë mbajtur provizion në vlerë prej 2 deri në 5%. Në njoftimin e policisë financiare, thuhet se të denoncuarit në emër të subjekteve juridike shfrytëzues të fakturave fiktive Rosencentar, Rosencentar, Asking, D.I. Bau Group, Delotronic, Fasion Company, Tajmishte Shoqat Aksionare, Alding Engineering, kanë realizuar përfitime jo ligjore në vlerë prej 66.686.686 denar, në mënyrë që me marveshje paraprake i kanë përdorur faturat fiktive për furnizime, gjojat e realizuarat të malrave dhe shërbimeve në vlerë prej 70.228.428 denar, me TVSH në vlerë prej 9.498.082 denar,
të njëjtit i kanë evidentuar në kontabilitetin e tyre dhe në paraqitje tatimore për TVSH dhe kanë realizuar kthim të pabastë të TVSH-s, ndërsa në llogarit përfundimtare kanë treguar të dhëna të pasakta dhe kanë zvogluar bazën tatimore për tatim në fitim në shumë të përgjithshme prej 7.172.321 denar, gjithësisht për shumë të përgjithshme prej 16.670.423 denar e kanë dëmtuar buxhetin e shtetit. Në këtë aksion janë kapur edhe punonjës bankar që kanë ndihmuar dhe asistuar në realizimin e kësaj skeme, duke qenë të angazhuar njëkohësisht edhe si kontabilist në subjektet juridike. Personat e paraqitur EK, SHK dhe SKZ të punësuar në Capital Bank SHA Ekspozitura Tetov, në cilësinë nëmpunësve bankar, njëherit edhe kontabilist të subjekteve të lartë përmendura juridike, kanë marrë pjesë në lidhjen e kompanive dhe subjekteve juridike të lartë përmendura dhe të njëjtit në emër të tyre, në kundërshtim me ligjin, kanë realizuar autorizime blanko të nënshkruara paraprakisht për transferim dhe nxjerrje të mjeteve financiare nga personat juridik, Maratonik 2013 SHPK Tetov, Gold Engineering SHPK Shkup, Diamond Engineering SHPK Shkup dhe Vibe Electronic SHPK Shkup, kanë ngritur para të gatshme pa praninë personave të autorizuar të subjekteve juridike dhe kanë ngritur para të gatshme u kanë dorëzuar personave përgjegjës të personave juridik, Rosen Center, Rosen Center Asking, D.I. Ball Group, D.Electronic, Fashion Company, Tajmishte SHA, Technotex Kenan SHP Tetov dhe Alding Engineering. Me veprat e lartë përmendura të inkriminuara, personat e denoncuar kanë dëmtuar buxhetin shtetëror në vlerë të përgjithshme prej 62.933.835 denar. Sot janë shënuar shifra rekorde të të prekurve nga COVID-19 në Maqedoninë e Veriut. Ministria Shëndetësisë informon se në 24 orët e fundit janë regjistruar 317 raste të reja, ndërsa janë bërë 1.990 testime. 4 persona kanë humbur jetën, ndërsa 104 pacient janë shëruar. Komuna Qendër dhe Aerodrom kryesojnë për nga numri të infektuarve. Në këto dy komuna ka mbi 400 të infektuar. Maqedonia e Veriut shënon rekord të ri të infektuarve me koronavirus, 317 raste të reja për vetëm një ditë, nga gjithsej 1.990 testet e realizuara. Shifrat të mëdha janë shënuar në qytetin e Shkupit, ndërsa nga komunat me numër më të lartë të infektuarve janë komuna Qendër dhe Aerodromi. Në Shkup janë regjistruar 182 raste, në Kumanov 12, Dibër 3, Shtip 13, Prilep 5, Tetov 8, Veles 7, Manastir 6, Ohër 1, Kavadar 4, Nogostivan 11, Gjevgjeli 12, Strumic 12, Krivapalank 3, Radovish 5, Koçan 18, Valandov 3, Delçev 2, Sveti Nikol 4, Kërçov 4, Resnje 1 dhe Negotin 1. Ministria e Shëndetësisë bën të ditur se në kushte spitalore kanë ndërruar jetë 4 pacient, një 59 vjeçar nga Shkupi, një 65 vjeçar nga Struga dhe 2 pacient 71 dhe 76 vjeçar nga Gostivari, ndërsa Instituti për Shëndet Publik ka regjistruar 104 pacient të shëruar nga COVID-19. Në Shkupën 24, Kumanov 12, Shtip 3, Prilep 14, Tetov 8, Struk 3, Veles 3, Manastir 5, Kavadar 2, Gostivar 7, Gjevgjelinja, Strumic 4, Radovish 4, Koçan 6, Probishtip 2, Makedonski Brod 1, Pehqef 1, Berov 1, Vinic 1 dhe Kërçov 1. Numri i përgjithshëm i personave të diagnostifikuar me COVID-19 në vendin tonë që nga fillimi e epidemisë shënon 19.413, numri i pacientëve të shëruar 15.729, i të vdekurve 772, ndërsa për momentin raste aktive janë 2.892. Ministria Shëndetësisë informoi se 100 pacient me COVID-19 janë trajtuar me plazmë gjaku të krijuara nga organizmi personave që janë shëruar nga koronavirusi. Instituti i Mjekësisë Transfuzionit informon se janë siguruar gjithsej 129 plazma gjaku për trajtim të pacientëve të infektuar me COVID-19. Prej tyre 68 njësi janë siguruar nëpërmjet procedurës së aferezës, ndërsa 59 njësi janë siguruar nëpërmjet donimit standard. Nëpërmjet plazmës së dhuruar të rikuperimit, antitruptat nga pacientët e kuruar përdoren për të kontrolluar sëmundjen në një person tjetër me COVID-19.
Thëruesi i plazmës rikuperuese duhet të ketë dokumentuar prova laboratorike se ai ka qenë i sëmurë me COVID-19, të ketë dy teste negative brenda 24 orëve, të jetë së paku 21 ditë pas simptoma, pas së cilës bëhet një test shtesë për të konfirmuar se nuk ka prani të virusit. Ministria Shëndetësisë ju bën thirrje personave që janë shëruar nga koronavirusi të dhurojnë plazmë gjaku për të trajtuar personat e infektuar. Ministria e Punëve të Brendshme informoi se i ka marrë të gjitha masat adekuate që ndeshja futbollit mes Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës të zhvillohet pa probleme. Nga MPB-ja thonë se brenda kompetencave të tyre në bashkëpunim me Federatën e Futbollit të Maqedonisë dhe organet tjera kompetente veprojnë në drejtim të garantimit të sigurisë së pjesëmarrësve. Të gjitha masat dhe aktivitetet janë ndërmarrë për të garantuar sigurinë e lojtarëve dhe pjesëmarrësve të tjerë pas mbërritjes në Shkup gjatë ndeshjes dhe pas ndeshjes. Në bashkëpunim me autoritetet shëndetësore janë marrë të gjitha masat e nevojshme për të respektuar protokollet për mbrojtje nga përhapja e COVID-19. Në të njëjtën kohë edhe një herë informojmë qytetarët se në përputhje me rekomandimet e Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor dhe Sanitar, prania publikut në ndeshjen nuk do të lejohet. Vetëm duke respektuar protokollet për mbrojtje nga përhapja COVID-19 do të ndihmojmë sa më shpejt që të jetë mundur normalizimi i gjendjes, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Ky institucion po ashtu u bën thirrje tifo grupeve që të përmbahen nga incidentet, gjuha urreqjes ose mënyra tjera të prishjes së rendit dhe qetësisë publike. Në 100 vjetorin e Tiranës, sot në Shkup, është sjell muzeu i lëvizshëm në kuadër të projektit Eja në shtëpinë tënde. Nënkryetarja Bashkisë së Tiranës deklaroi se në pamundësi që shqiptarët e Trojeve mbashkëtare të shkojnë për vizitë në Tiranë, ata kishin vendosur që Tiranën ta sillnin në çdo komunë shqiptarëse. Qyteti i Shqipërisë vendosi që 100 vjetorin e ekzistencës së saj ta shënoi edhe në Shkup, duke sjellur një muzej lëvizës me përmbajtje të historisë shqiptare. Projektin kishin vendosur ta titullonin Eja në shtëpinë tënde, pasi siç thanë ata, kudo ku ka shqiptar ndihen si në shtëpi. Nënkryetaria e Bashkisë së Tiranës Anuela Aristani deklaroi se kështu duan të shënojnë një datë shumë të rëndësishme të historisë, rezistencës, kalitjes dhe pushtimit të këtij kryeqyteti. Në pamundësi që shqiptarët e Trojeve mbashkëtare të shkojnë për vizitë në Tiranë, ata kishin vendosur që Tiranën ta sillnin në çdo komunë shqipfolëse. Në gjithë rrugëtimin e Tirana vjen tek ti, që nuk është shumë për të cilë Tiranën këtu, pasi Tirana e njihet, por është më shumë për të njohur më mirë me njëri tjetrin. Praktikisht nuk i kemi sjellë asnjë shtëpi me vete, por kemi ardhur në shtëpinë tonë ashtu siç ju vini në shtëpinë tuaj. Ndërsa kryetari i Çairit Visar Ganiu u shprehi i kënaqur nga ky aktivitet për të sjellë Tiranën në Çair dhe u shprehi bindur se të gjithë vizitorët e muzeut të lëvizshëm do të emocionohen pozitivisht, pasi Tirana është kryeqendër e shqiptarisë. Ky muzej lëvizës do të thotë në periudha të ndryshme në mënyrë kronologjike përshkruan gjithat pasunidhat trashëgimi kulturore që mban apo ngërthen Tiranën në vete. Për shkak të pandemisë që ka kapluar gjithë globin, është dashur që këtë aktivitet ta modifikojmë disi ndryshe, por jam i bindur që çdo qytetar që do ta viziton sot këtë muze lëvizës me siguri se do të përjeton edhe emocione pozitive. Muzeu i lëvizshëm do të ndaloj në çdo komunë shqiptare, ndërsa Çairi për ta ishte stacioni i shtatë. Ky projekt është realizuar nga Unioni i Bashkive Shqiptare, të cilin e përbëjnë 15 komuna shqiptare të Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë së Veriut, Serbisë dhe Malit të Zi. Gjykata greke ka vendosur se Agimi i Art është organizatë kriminale dhe aktet e saj janë krime ndaj njerëzimit.
68 eksponentët e kësaj organizate akuzohen se kanë kryer vrasje, plagosje, dhunime, shantazhe dhe dëmtime të pronës ndaj të huajve, emigrantëve, por edhe sulme ndaj eksponentëve vendas të shoqërisë civile dhe të grupimeve të majta. Ndërsa vendimi u njoftua për leshjet shpërthyen në një krah të një mitingu antifashist, ku merrnin pjesë me mira persona jashtë gjykatës. Vendimi historik që mori sot gjykata në Greqi për të shpallur parti neonaziste Agimi Jart, një organizat kriminale, është pritur nga vjetra mira grek me entuziazm, të cilët të rrisnin për drejtësi teksa kishin mbushur rrugët dhe sheshet kryesore të Athinës për rreth gjykatës. Por edhe mbështetës të Agimi Jart ishin mbledhur gjithashtu edhe mbi 2000 policë ishin vendosur për të mos lejuar përplasjet. Gjykata greke vendosi të mërkurën se partia e ekstremit të djathtë Agimi Jart po vepronte si një organizat kriminale, duke dhe një vendim të rëndësishëm që e shpallte fajtore pas një gjyqi 5-vjeçar maraton. Gjykata vendosi se 7 ish ligjvënës të partisë përfshirë udhëheqësin e partisë Nikos Mihaloliakos ishin fajtor për udhëheqjen e një organizate kriminale, ndërsa të tjerët ishin fajtor për pjesëmarrje në një organizat kriminale. Ndërsa vendimi u njoftua për leshje të shpërthyen në një krah të një mitingu antifashist, ku merrnin pjesë më shumë se 15.000 persona jashtë gjykatës, një grup i vogël hodhe shashka, ndërsa policia u përgjigj me gaz lëcielës dhe i goditi me ujë. Ndër 68 të pandehurit në gjyq, janë edhe 18 ish deputet nga partia e themeluar në vitet 1980, si një organizat neonaziste, që urit për të bërë partia e tretë më e madhe e Greqisë në parlament gjatë krizës financiare dekada të vendit. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis ka përgëzuar vendimin e gjykatës së apelit në Athinë për të shpallur Agimin Jart, një organizat kriminale. Sipas tij, sot demokracia fitoi në Greqi dhe tashmë duhet luftuar ende në vijim racizmi, intoleranca dhe dhuna në vend. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka nënshkruar dje dekretin për tërheqjen e bashkëpunëtores së tij shumëvjeçare, ambasadores Flora Qitaku, nga misioni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pas 5 vite shërbimi në Washington, Flora Qitaku do të kthehet përfundimisht në Kosovë. Kthimi i saj nisi me shkarkimin nga ish kryediplomati Glauk Konjufca, tani ai është nënshkruar nga presidenti Thaçi. Sipas dekretit që e ka siguruar Gazeta Express, presidenti Thaçi më 2 tetore ka urdhëruar largimin e ambasadores deritanishme nga misioni në SBA. Urdhërohet tërheqja zonjës Flora Qitaku nga pozita ambasadores, shefe së misionit diplomatike të Republikës së Kosovës në Shtetet e Bashkuara në Amerikë, me seri në Washington, thuhet në dekretin e presidentit. Ushtria Azerbejxhanit në operacionin që ka filluar për të çliruar territoret e tij nën pushtim ka shkatëruar 250 tanke dhe automjete të blinduara të ushtrisë së Armenisë. Në një deklaratë nga Ministria Mbrojtjes së Azerbejxhanit, thuhet se ushtria azerbejxhanase vazhdon përparimin dhe se ka çliruar disa pozicione nga forcat armene. Gjatë operacionit janë neutralizuar një numër i madh i ushtarëve armen dhe janë shkatëruar pajisje dhe armët e tyre. Ushtria Azerbejxhanit në periudhën 27-7 tetor ka shkatëruar 250 tanke dhe automjete të blinduara, 270 topa dhe sisteme raketore, 60 sisteme mbrojtëse ajrore, 11 pozicione të komandës drejtuese dhe vëzhguese, 8 depo të municioneve, rreth 150 mjete dhe kamion ushtarak, si dhe një sistem S-300 të Armenisë, thuhet në deklaratën e ministrisë. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump, i infektuar me koronavirus, deklaroi nga shtëpia Barr se ka në plan të marrë pjesë në debatin e dytë të garës presidenciale me rivalin e tij, demokrat Joe Biden. Debati i radhës ishte planifikuar të mbahej më 15 tetor. Në një postim në Twitter, Trump shkruan se mezi pret mbrëmjen e sentes. Do të jetë i mrekullueshëm, tha presidenti, por kandidati demokrat Joe Biden replikoi duke thënë se ai dhe presidenti nuk duhet të zhvillojnë debatin e planifikuar nëse Trumpi do të vazhdonte të jetë i infektuar me COVID-19, por vetëm nëse ekspertët japin aprovimin.
Trumpi rezultoi pozitiv për COVID-19 të jetën e kaluar dhe u shtrua në spital për 72 orë, por koronavirusi ka vjuar të përhapet në radhët e republikanëve. Këshilltari i lartë i shtëpisë së bardhë, Stephen Miller, njoftoi se edhe ai është infektuar. Që u sëndëruar kaq për këtë edicion, rishemi në edicionin qendror, deri atëherë qëndroni me programet tona të vazhdimshme.